Kosovo është 30 në Evropën juglindore në qendrën gatishtë Ballkanik. Ajkoni si përfaqëse prej 10.887 km² me kryeqytet Prishtinën. Kosova kufizohet me Shqipërinë, Maqedoninë, Serbinë dhe Malin e Zi. Kufiri i Kosovës me vendet fqinje kryesisht kalon nëpër male dhe me karakter natyror. Në vijë ajrore Kosova më së afërmi ka detin Adriatik 100 km largësi. Në kuvit të saj shtrihen malet e larta, të mesme dhe të ulta. Ndërsa në pjesën e brendshme shtrihen fushat, luginat dhe malet e ulta. Malet përbëjnë rreth 63% të territorit të Kosovës. Hidrografia është element i rëndësishëm natyror. Kosova ka rjet mjaft të pasur të elementëve ku më të rëndësishmit janë Drini i Bardhë, Ibri, Lepenci, Sitnica e tjerë. Gjithashtu është e pasur edhe me liçeni, sidomos ato artificiale, liçeni i Batllavës, Badocit, liçeni i Imanit e tjerë. Sipërfaqja më e mirë për bujqësi është rrafshi i Dugazhinit dhe fusha e Kosovës. Numri i lindjeve ka shënuar ulje vitet e fundit, sipas Agjencisë së Statistikave të Kosovës të vitit 2010. Janë regjistruar rreth 33.966 lindje. Në vitin 2016 janë evidentuar 23.494 lindje, ndërsa në vitin 2019 vetëm 21.798 lindje. Faktorët kryesorë e shkaktarë të rënies së natalitetit në Kosovë mendohet të jenë kushtet e vështira ekonomike, ligji i leonisë, planifikimi familjar, si dhe emancipimi i femrës. Deri në vitet e 90-ta, popullsia e Kosovës veçohet me pjesëmarrje të lartë popullsisë mashkullore, me rreth 51.6%, sesa e femërore me 48.4%. Ndërsa pas luftës së fundit, popullsia në Kosovë ka pjesëmarrje më të lartë të gjinisë femërore, me 51.2% në krahasim me atë mashkullore prej 48.4%, për shkak të rrethanave të ndryshme.